Rusia provoi gadishmërinë e saj ndaj një sulmi bërthamor të mërkurën gjatë stërvitjeve vjetore që përfshinin në ndecet bërthamore, bombarduese strategjik dhe raketat balistike, ndërsa presidenti Putin ndiqte manovrat përmes lidhjes me video. Ditët e fundit, Kremlini e ka akuzuar Ukrainën pa prova për planifikimin e një sulmi bërthamor me të ashtu quajtur bombra radioaktive të aftë për shkaktuar vdekje masive dhe ndotje. I pyetur nëse Rusia po përgatitet të nisë një sulm të tillë dhe të fajsoj Ukrainën, presidenti Joe Biden u përgjigj. Rusia do të bënde një gabim tepër të rënd nëse do të përdorte një armë bërthamore taktike. Nuk po konfirmoj se ka vendosur ta bëj dhe ta akuzoj më pas Ukrainën. Nuk e dim, por do të ishte gabim shumë serioz. Në shtëpinë e bardhë të mërkurën, koordinatori i Këshillit të Sigurisë Kombëtare John Kirby shtoi: Ne nuk kemi asnjë tregues se rusët po bëjnë përgatitje për përdorimin e një bombe apo përdorimin e armëve taktike bërthamore, dhe kjo është e rëndësishme të thuhet. Ministri i Mbrojtjes i Ukrainës, Oleksij Reznikov, tha se nuk beson se Putini do të përdorë një armë bërthamore kundër vendit të tij. My personal opinion, he will not use... Mendimi im personal, Putini nuk do të përdorë armë bërthamore. Rusët bën shumë arzi, por ata vazhdojnë të jenë pragmatik. Ndërkohë, në Kombet e Bashkuara të Mërkurën, shefi i ndihmës emergjente Martin Griffiths tha se është relativisht optimist se një marrëveshje ndërmjetësuar nga OKB-ja që lejon një rifillim të eksporteve të grurit të Ukrainës në detin e zi do të zgjatej përtej mesit të nëntorit. Zoti Griffiths tha se marrëveshja është në interesin më të mirë ekonomik të gjithëve, duke përfshirë edhe atë të Rusisë. It was not intended at the time to be an operation which was all humanitarian. Nuk ishte e menduar atkohë se do të ishte një operacion tërësisht humanitar. Ne e kuptuam qartë dhe mendoj se është vërtetuar se ndikimi i eksporteve në përdetin e zi ka patur një ndikim humanitar mbi çmimet, siç e dini, si edhe besimin, pra paralizohet ajo që kemi negociuar. And so it's doing what we negotiated. Komet e Bashkuara po punojnë për zgjatur marrëveshjen deri në një vit për të përshpejtuar inspektimet e përbashkëta të anijeve nga zyrtarët e OKB-s, turq, rus dhe ukrainas. Kohët e fundit OKB-ja raportoi një ngarkesë prej më shumë se 150 anijesh që presin. Marrëveshja për grurin është thelbësore për shumë nga vendet në zhvillim pasi sulmi rus i Ukrainës ka hyrë tashmë në muajin e tij të 9.